Përshëndetje të nderuar miq dhe mirë se vini në takimin ton të përditshëm me ditë pas dite. Jemi drejt për së drejti në RTS 1HD, gjithashtu në RTS tani, por edhe në Radio Tirana 2. Për të gjithë që po na ndiqni, unë jam sot në panel me Santana Çomorën, Lei Krajën. Përshëndetje. Përshëndetje. Ti keni dhënë ngjyra sot. Ka tavolinë e stime. Stina jone preferuar. Dhe kemi kënaqësinë të nisim më njëherë këtë emision të sotëm me të ftuarin Lei Krajës, i cili është një emër legjend, do të thosha, në fushën e sportit shqiptar, por në një kënd vështrim krejtësisht tjetër. Ai është një ndër shoqëruesit e kombëtares shqiptare, një emër për të cilët kujdo që ia thua padyshim që e njoh. Që e njeh Ferdinand Hazislari, legjenda e fotografive të sportit, na ka nderuar në tavolinën tonë. Përshëndetje Ferdi, mirë se na erdhe. Kënaqësi që do të kemi këtu. Prej një jete ke fotografuar momente hidhërimi dhe lumturimi të kombëtares shqiptare, të cilën e ke ndjekur pothuajse përgjatë gjithë rrugëtimit të saj që në momentin që vendose të bësh këtë profesion. Edhe pse sot është plot 66 vjeç, aftësia, talenti, pasioni dhe puna e palotshme vazhdojnë të korin sukseset duke bërë që shumë foto ikonike të mbajnë vullën e Ferdinand Hazislarit. Për vite me radhë, mot me diell, me shi, me breshër, gjithmoni pa lodhur, objektivi i Ferdinandit ka fokusuar në gjarje të shumëta pozitive dhe negative në futbolin ton. Dhe diçka është e sigurt, fotografit e ti nuk kanë kohë. Nuk kanë kohë, nuk kanë datë skadencë, gjithmonë ngelin edhe na duket sikur sa më shumë kalojnë ndër vite, aq më shumë vlerësohen. Bëhet si vera e vjetër. Ma kurpash edhe vera është më mirë. Do me thënë, të gjithve duam apo s'duam, me mundje apo me mundje në ke shkrepur një fotografi? Kam shkrepur të gjithve dhe unë jam pak a shumë, jo vetëm i futbolit, po i të gjithë sporteve. Atmosferës. Unë kam qenë në shumë stadiumet të Europës, të, me fjallë edhe në Shqipëris kam lënë vënd, pa, ka shku, pa kaluar me fjallë, në palate sporti, në për pista vrapimi, në çdo ambient sportiv, unë kam qenë i gatshëm në shi, si që tha dhe ju, në borë, në kotë mirë, kotë keqe. Jam munduar që të t'i knaqë edhe njerëzit, ma ajsa kam pas mundësi me fjallë. O, të emocionuam tani më duke. Po, jam i qikë sepse, kam kohë dhe pa dalë tu. Pa ardhë. Vjetë që kam qenë, ke RTS-ja më për parë. Të premtojmë që do të trajtojmë shumë mirë. Në fund të besoj se edhe me juve mirë dhe. Tani, a tasin pak si e nise këtë rrugëtim, duke qenë që po, ti e nise rastësisht. Rastësisht. Në rrëfet pak. E rrugëtimi im ishte ndeshja Parma Teuta. S'kishte stadium atëherë Teuta dhe u bë këtu ke ish qemër Stafa. Unë isha me qunin e vogël dhe kishe një shok që ishte në federatë dhe i thash, o mjep një leje këshu që ty në stadium, sepse kushëri pagu 5.000 lek biletën e tribunës, i thash unë. Po më thaj, mbaj leje dhe hyra, unë normalisht s'kisha aparat. Kishte motra nga to aparatet e vejgjil, me atë qik, hë këtu, hë atje. Mas fotografinë e parë në gazet, ka qenë koha jonë, ka qenë i gazetar, isha në stadion. Unë isha këshu për qefë, më tepër, nga që fillova ty si pa lege dhe mua mëltu. Edhe rrisha mërë pa portë, sa i aparati vogël nuk bënde, vetëm statik bënde. Edhe më tha i gazetës mu, orë, ke nej foto nga ndeshja? Qa foto shka mund të shme atë aparat, ku bo neshe, a i aparati dhe shumë. Mund kem bo, se nga i zeqa nuk ishte njërës, mund kem bo, kur janë reshtuar, dhe shumë. Ska gjë atë bjerë, dhe. Ja, qova, dhe, falim dhe rinë dhe mu, të nëse, këto është, kjo është edhe qikë për humor. Dhe mu hajde me lekët nesër, dhe mu. Qa lekët shme, dhe shumë. Po lekët e kje ke pru fotografin, po i këtë zishtë të pru. Ke logaria, ajde me njëse, po mirë dhe shkova, po më përqeke kjo punë. Ha, shika dhe me lekë, që lezëtoj. Po, punova të sako ke këto basketbolet, më kërkote kër ishte ke koha jonë kjo Uvil Zajmi këshu foto. Uvilin, po, e përshëndesim Uvilin. Edhe më merë të foto për basketbol, për bëllibot, sa to mund të bëshin me atë aparat. Nëse kur fillova që, po hyte kjo i qikë shu si edhe me pagesë, thashun, po më lëdh lekët, po bëj një të mirë, thashun. Të investojmë tek aparati. Po, edhe kështu e kam nisur atë rrugtimin.
nga një aparat i vogël rastësisht. Kështu e ka shkruar. Obsesion, pasion, profesion. Ka bërë mirë sepse kam ndihmuar shumë komunitetin, kam bërë foto pa fund. Një pjesë i kam me filma që mund t'i kem shumë të me vlerë se sa sot, se sot kam dalë dhe shumë fotograf, pa teres ka pas. Që unë ato me filma kam shumë personalitetet të sportit që sjetojnë. Ishim duke diskutuar ditën e djeshme për personajet dhe tha, ok, unë dominom të DJ, po ti hap gjitha albumet, nuk me dalin alë dy ditë, sa ti kontrolloj gjitha të fotot. Plus në kompjuter që i mund t'i kem, se me disje për shumë mund t'jetë dëmtu dhe diskon e diske dhe s'më hape. Unë shumë foto që dikur i kam rojtur në diske, kam shumë vështirë të tiri. 90% i kam rojtur. Kurse me filma i kam me filma, po filmi ka kosto që këshu që po të gjina e sponsor i bëjë dhe ato. Edhe mund dhe të meresh me atë punë. Jo, kur më kanë kërkuar i kam mbaruar punë, nuk kam qenë që ja u këshu. Pra sa vite u bënd tani i Ferdi që po meresh me këtë punë, kur ishte kjo e kohajon? Fix mund t'jenë 29 vjetë. 93. Se po e flisim edhe me Santanën, çfarë sa ndeshje ke fotografuar? Është një pyetje që kam përshtypje. Do të bësh një arkiv ti. I kam. E ke të vendosur edhe me vite me i kam, pra i kam bllokje. Bllokje. Edhe kam shkruaj se masa në atë ditë mund të kenë pas 3-4 aktivitete e shkruaj për shkak data 21 për shkak maj themun futboll Partizani Tirana. Me 21 maj për shkak në orën 6 ka qenë basketbolli Partizani. Pati ja ka lënë TBSH-s në arkiv me siguri. Se kuptoj. Jo më ka lënë se çfarë. Në arkivën se them arkivën po të ta kërkoj ti televizionin që tar mbaj për arkivën që ka. Po të ta kërkoj rekord. Një gjë e jo pa më s'është problema se kalamajt e mi s'merë më atë punë. Nuk e kam pasionin tënë. E mersha të të voglin në për palate sporti, kur ishte i vogl, jepsha dhe aparatin, jepsha dhe 2.000 lek që të vinte të gabojsha, sa mërë të 2.000 lek që më hikte. Se ishte 15-14 vjeqë, ose se kishte që edhe më thotë po hajtë sa fotograf. Po më pojë thëmë, sa fotograf, po kam pa gjithë Europën, i thëmë unë. Në gjithë botën. Po, a kështë të shumë, që të jithë përshë. Për balë cilit personajë i emocionuar më shumë? Personalitet më sakt. Unë jam taku me gjithë kryeministrat, me gjithë presidentët të flasë Shqipërisë që kanë bërë dhe foto, që kanë bërë president, ose kur ka pas aktivitete madhore sportive që kanë ardhë, edhe kam dalë fëllëre plus me këto personalitetet president futboli pa fundë sidomos dhe tuaj, kam dalë me këto lojtarët edhe me dhe, pasaj me Zidane, me Ronaldo, me Ronaldo, me Modric, që po ku ti gjesh ato fotot, du t'apshe shumë albumet, pasëm të... Se kom gullë për këto fotot, po. Në Facebook, edhe mund t'i gjesha, po ku shrita i kërkotet, se ta shumë. Ishte dhe jo, po ishte dhe kohë e shkurtër, kërë më tha kjo dje. Më tha... Një pytje kisha, cila ishte ajo foto që ju ka frymzuar apo i ka emocionuar më shumë se nuk besoj në fotoja më rëndësishme që janë marrë të gjithë. Ajo që të bëri ty me emrin, të dha emrin në këtë profesion. Më më ka dhënë aparati ose fotografia në përgjithësi se kështu. S'mund të them për shumë, unë dje që po shifsha kod për kuriozitet ke Facebooku, shifsha muaj në mars, kisha bo 14.000 shkrepje. Këtëm që do të 14.000 shkrepje, më i mars, pash prillin, 13.000 shkrepje që s'ka marru ala prillin. Pas ka menuar. Gjithë vitin mund bëjë 150.000 shkrepje. Dhe jetë të gjitha si qenë në Facebook, prut? Jo, nuk je. I redaktonit? Retushon? Këto trejat nuk je. Unë hedhë ato që i ka kalu dhe qikoa, jo si kohë që zbën si foto, po ti s'kam pas mundësi me ta dhënë për shumë dhe kam mundë Facebook që ta marrësh. Edhe kur më thonë për shumë, o Fred, ose ca më thresin dhe o Qalan, thë për kështu e kishë. Të më thakë Klodi Shala, që të thrasin. Ku e ke këtë fotografi më se unë se kam pas, për unë i thëmë, për ne puta... Aty është e bukre, që ta edhe më pak më vonë. Po, unë për ne ta kam hethash se ke pas, se po të kështë pas nuk ta hithë që i thështë, më në fillojnë e kështë. Po gjatë periudës pandemisë, unë i sistemova të gjithë, se i kisha, joro muj, po si kisha digitalizu, si thëmë, mora nga këto, që quen këto që mbajnë, jarova e me këto... Ose bë? Jo, jo.
Se të shi edhe emocionis të... Në rezik së nga kujtojt asë në edhe. Ardisit. Ardisit. Ardisit, më falin. Mora një ardis, këta shanë, se për mushri, një giga, që se janë ato. Ajo asë qarekon. Po më ka i shrejbe që bënd të muaj? Mora të dytin me dy, u maru dhe jo, bo, bu, thashun. Që për bëjnë këshu, mora të tretin, ke i treti janë të shtion. Gjysma, më fjellë. I thonë 5 tera, si thonë, si e themin. 5 tera dhe ala vazhdoj që s'kam fut filmet, vetëm disjet, që këshu puna ime është kolosale dhe i kam rujtur. Nusja më thotë, dojë edhe shtoj, i themë në kurtikin atë botë, bëjë që dushti se të shijoj e rritë. Mos kucot i prejkesh. Kus në e the një foto që kemë për zemër, një foto që është e rëndësishme për të se, o pa puna. Këtu për shumë të kjo foto jam dhe. Në kujë e fjetore. Dhe unë themë, po pëse jam unë aty? Nuk e di pëse jam aty. Do kështë qenë eftuar. Po pra sepse të më të i që është të Telenorë. Ka qenë Telenorë, në 2001. Në 2001, unë nuk kam punuar të këtë Telenorë, që që me siguri do kemë qenë eftuar në ndonjë emision. Ka qenë Kujtim Trasa dhe Max Tashi, kanë qenë këto si puna juj. Po, gazetarë sportivë. Edhe ishin tëftuar këj paneli që është atje. Unë kisha dhe atje emocione, se që më pyëti e muaj, unë i ra shkurt edhe maroj puna ime aty. Mirë, pjetore nuk e ndryshuar fare, një soj, kështu që... Edhe më së ndryshuar. Jo, i vetë më staj që ti kështë më të zezë. Jo, jo, pa, vajzat ndryshojmë, se okej, do një ndërryje, kështu, po, vërtetoj që pjetore është bio, kështu që... Po, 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 me kalimin e kohës. Këtë bimë pa qefi njëra tjetërës. Kam mardhenje shumë njëra dhe me komunitetin e, si tush, njerëzve, mi fjallë që më respektojnë shumë edhe kur shkojnë në përrethe, që pim në i kafe në gjo që du të pagujnë. Nuk të lënë, të njohin dhe në përrethe. Je firmë, Oferdi. A, rojëm thonut, vishti këtu të pagushtje. E, mirë, mirë. Po jo mësë në bini si këtë. Po vazhdojmë të ngulkëm, Ferdi, me këj ke pas fotografin më të rëndësishme. Kush është fotografia jo të më rëndësishme? Ti që e kemë për zemë, a lojtari më rëndësishme. Që thumë me këte e kam borë. Se kishme dhe mullërik cane. Më të rëndësishme kur dalë me grunë. A të? Kur dalë me grunë, atë kam rëndësishme që bëjnë i këshu selfie, por nuk e fusë Facebook, se zdo. Nga syri, dësaj. Nuk dësës. Ja dhe me Cristiano Ronaldo. Jo, këtu është ati Lala, po i njënë në gjështu. Këtu a me Piero Rubina. E Lorikon? Ja, Lorikon të një është edhe kjo, këto e bukur është. Me Debjazin, të qenësh. Dhe bjazi lukëtër, këtë qenë atë kota arta. Po se më takote mu. Gjami Ronaldo në këtu në një moment. Shumë. Se më takote këtë dhe bjazi. Fredi thoshte, Fredi thoshte, foto thoshte, foto. Po po i thoshon, po po. Tani i je prapo. Si lindri bashkëpunimi me komtare? Më falj, po komtare a pare dhe të ti lejnë të pikante. Si lindri bashkëpunimi me komtaren? Unë e gjimosha gjitha ne komtaren, që për herë. Për herë të parë më duke se kam shku në Armeni, kërë ka qenë Sul Starova, Miqo Papadopulli president. Po, ata ikshin me qartër, dhe qartër gjithmonë ishte i paguar. Edhe qartër ishte i 80 vëndsh, 60 vëndsh. Dhe bësha kërkesë, isha nga të paktët që ishin me sportin, nuk ishte se kishte dyndje fotografës që të thoshe, jo, po të marim këta, jo, po të marim atë. Unë edhe i kisha shokë se i bësha foto, ku nësha dhe për gazetën. Se ishin kate gazeta sportive. Po, në atë ka. Kështë sportit shqiptar. Panorama sport. Panorama sport, sport ekspresi. Kë jam mjë njohës për to se edhe ta më kanë bërë një vlerësim. Se shkollaj, se ajo është reklam, kur delë në gazeta dhe delë dhe emri. Me gjithë se unë s'kam pas shumë nevoj për reklam, sepse edhe në Facebook ku nuk fusë foto të reja, për shumë fusë vetëm vjetrat. Pse unë reklama... Reklamin e kete, e ke emri, nuk e nevoj për reklam. Dhe më thënë, ti është të hapesh arkive ti dhe aty këtë reklama vetë. Unë i thëmë dikujtë, ti bon reklam se ty së njovin, kurse mu së kam nevoj për reklam, i dhe më se më njofin. Mirë, oke, momenti më i vështirë që ki patur në karjerën tënde. Ki patur plot e plot, jam e sigur, po. Më dy më të vështirat, ka qenë një ndeshje futboli, Vllaznia me një ekip Ukrajinës tu. Dhe ishim... që mos u vënote loja, vjen topi drejt meje, unë isha jash fushës. Edhe për të mos vënu lojen, fugova, u futa 5 metra në fushë, e kuptonti,
duke luajtur, do të vazhdu loja, u futa 5 metra në fushë që të kapsha topin të hipsha portierit. Loja vazhdohte. Edhe më përtet Armir Grima që ishte portieri i Vllaznisë. O, Fredi, që po më se leno? Që kemi dhe shumë, më të bënë lojë. Shqipër, ku ke hymë, tha mu? Shqipër, ku ke... Ka momentin. Erdi albitri me vrat, filloj Malteza, ku duhet që ishte albitri, tu bërtita tu ashtu. Një leon këshu. Shako, o që kështë qenë në një ke komenti, e thoshtë, nuk e di që po nodha të ke këndi, a ti, tha, albitri ka shku me vrat, se që të e, se s'pa shifte do dhe. Dhe njerë në kampionat, këto që kam si, si të kia po pozitive, njën kampionat balkanik, salat mbyllurove. Atje, pistat janë mrena dhe janë qikës të kufizu me hecjet, se si në stadium që ke pistën dhe rike bari. Pa. Unë nuk e pash po vinte kampioni olimpike, po garante në kërcim së gjati. Unë nuk e pash, kur më bërtasë, se i zura rrugën, a ju po vinte me shpeci për të kërcy. Unë e pash me bisyrë dhe u trokja këshu. U trojke, pa ju përplas ke çanta ime, u karamua ne, u karamua. Të ngili mundja, me të tërë. Po kampion olimpik, të rëzvallë dhe shkërë. Rumune. Erdi një trener, si punë ime i shkurtë me mustekje, pilloj të ushajt turkishtë e dhe që rumanishtë që apollë. Ama që ke, unë shqipun, ama që ke dhe që nëse më njërë është ajo. Sa jo, bajten atit doktor, bajten doktorët të të... Edhe i pashmën që kishe këshu më kërës kështë e gojë i ka më bërë. Mirë ishte. Më mërëshin nga Tirana, Osnejnë, o Fredo, po e pa të nëja, se televizori grek atër, po e pa të nëja, tha, një ka 10 minuta, 10 minuta që po e pa të përsëritin ta. Me lupë. Qa thume, i thash, po, po, shi që ka nodha tje, thash, të të dhe ka mund qikë si e shu. Po, momenti më i bukur. Dhe këto jam më më të bukur. A për këtë bukur, edhe bukur edhe të lejtëshme. A ke qenë në ndeshjen që bo me Serbin? Ja, nuk shkova. Kërë në gritë në posje në atë ndeshje, nuk shkova. Ndeshje historike. Nuk shkova se... Nuk të jonin të dorë atë moment. Shumë e beshtirë. Nuk, për ishën dhe të kufizume. Që këtej edhe unë, edhe presidentit federatës i Amir Njohës, sa eri kam thonë për shumë që ka pas mundësim, ka marë. Po, në 100%, 90% më ka marë, nuk më ka thënë jo, po, unë edhe diku ta kërkoj, se ku janë shumë, që janë edhe të zënë, mos më hiki dhe lafi kotë. Po, po, po. E di se që në Serbi kishte shumë njerës. Po, kualifikimin e Shqipërisë në Evropian ki qenë prezent? Po, këtu po, këtu edhe Palat Brigadave që u bë madhështore, që ju i pritën këtu, isha këtu, po, atje në Armeni zvajta. Se kësha qenë në Armeni, se unë zakonisht në shtetet që kam qenë nuk i hargjon dyerë. Jo, nuk i shkoj dyerë. Nuk i shkoj dyerë. Do të qërsh një shtetë të ri, një vënd të ri dhe të prietur është një eksperiencë të repër. Në Izrael, para 2 vjetëve që lutëm. Nuk shkove do? Jo, shkove. Më mori komandant, më mori Armando. I euroj nga zemrat se i thash prezident, po ka mundësi në Izrael. E, tha, o qalan, se këshumë të redhehi. E, o qalan, tha, u kujtove vonë, tha. Pa, mime, tha, shërë tjetër. Kur vajta në durës, jo vajta në durës, ke kom tari, se kishë sërbitja ditë. O, Fredi, më shkrif. Më tha, drejtori, ka dhe në urë dhe shefi, që të vishë në orë një në raport. I pashu, për, zdesha me jacaru, se shefi si tha ditë atyre. Mund këtë thonë, po, si tha, kur të shokë me sëmë, bjeme më për ty. Shkondranit e kanë këtë shpreje. Mirë që më panë aty, po, që të morën me vetët, se ndryshës do të kishë më. Edhe më mori. Ati e më knaqë, ke ato Jeruzalemet e qenë në to. Peca i gjera, se me thënë, tani këta aparatin përveç se për komptarën, kur shko nuk shumëndet bukra e përdore dhe për të fotografuar. Për gjitha, unë të thash, jam njeri u sportit, po kam bërë dhe dasma shumë, kam bërë dhe fejesa shumë, kam bërë dhe ditindi shumë, sepse atë që the dhe ti që jam i njohur dhe jam edhe me sitush më kërkojnë për shumë. O Fredo, kemi ditëlindja, po vje, ato më sa lekë, të bëjmë ditëlindje një, pasaj shofim lekët. Mirë e ke. Sigur se unë, atje ku më të thresin, i kam miqë, i kam shopë.
nuk bëj pazare unë kështu përpara. Më ka rregulluar mori mirë dhe të gjithë. Gjitha kjo pjesa artistike e fotografisë besoj se të ka mbajtur në formë, se të ke vrapuar tërkohës. Po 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 po. Po po. Mund të jenë dy ndeshje për shkak, mund të jetë 1 orë 3. Hyjmë makinës për shkak me një shok nga Laçi flas. Në orën 3 ka qenë orën 5 tu ka marrë tu po. I bi 2 orë në kom atje dhe 2 orë këtu në kom, 4 orë në kom. Qëria dhe nuk lodhe, më jam mësuar. Kap lëvizje gjatë. Kur thot në një autobus, kur thot në një autobus, hajde ulu, i them jo se po u çova lodhem. Se jam mësuar kom. Fredi, ke menduar ndonjëherë të heqësh dorë nga kombëtarja dhe të eksplorosh vetëm këto fushat e tjera, të heqësh dorë nga futbolli, nga sporti dhe të merresh vetëm me të fotografinë? Jo, sa kem frymë, jo herë. Jo. Jo, jo, jam i gatshëm. Kam kontribuar dhe me materiale dhe pa materiale, nuk bëj kështu që të them që... Në i sportist që e ke anë... Po ndo një gosip, apo në e fotografi nga këto speciale që mund kesh bërë. Gosip të esën që... Këto lëtarë të mbëjmë të evre që ka narë, Ronaldo, Zidane, Capello, ky, Capello, ky, Ancelotti, këto me fjallë. Ky Perezi që ishte, qofse, aji presidenti Realit Madridit që erdi atere. Thashe unë, unë mund të kemë foto pa fundë, unë kur shohë fejnës në Facebook, pësa dhe me këto kam dalë të mundë. Nuk i mbanë mandë, e shumë janë. Janë foto pa fundë. Pra do të vazhdojsh të dedikohesh sportit. Unë kam albume, mund të kemë janë 100 albume në shpi, kalamajt e vejgjit, deri sa e u bënë burra, po në morin qafë kjo celulari. Se që kërë ka dalë celulari, asi rralë kam stampu foto. Nuk përndonë fotot, të gjithë. Po, hase e kam këtu, hase e kam këtu. Problem kjo pjesë. Shumë problem për gjithë dhe kërë i them në njoni stadium... Si të amem të argim sa foto më ka numë për mua ashtu. Kërë i them në njoni stadium, ta udhë në... Këtyre kja në bi 20 vjeqë. Ta udhë në WhatsApp i themun... Filojnë e më shajmë, që WhatsApp i tha, kemi ka imi foto këtu në telefonë, së po bëjmë do t'i foto, kurse ti në i bostot në i bjen nesër, se i dunë katolime. Pa të majnë kujtime, së majnë. Shqit pra këtë në bëjnë kujtime. Përdi, ne të falenderojmë shumë që ishe sot me ne. Unë du të falenderoj dhe gjithë komunitetin. E vërtet legjenë në gjithë aspektet. Du të falenderoj gjithë komunitetin njerë, gjithë federatat që më kam përkrau, si të mos federata e futbolit, me president Armando Dukën. Ama se na e the një 5 herë. Jo, po 5 herë, 5 herë do të thë. 5 herë, 5 herë. Jam minjorës të juve që më thirët. Dhe ne në lisi që na keni knaqë sot. Na keni. Jemi knaqë. Mua shokët më pritëshin të thoshën e diçka tjetër, po unë së diçka tjetër. Po thua e presin, shojë. Po kudi unë ato thoshin, thuj për këtë, thuj për këtë, ku i majme në qonka. Me sa duket, kur të baroj emisionit, do t'i thuash një trejrë, të pytëm për foton më të mirë dhe t'i mboce në e the. Po, ama në the histori shumë të bukura. Jo, jo. Shumë interesant. Fotot bukur, ku di, unë gjitha të bukre i... E, lëmë të një, atëri leti përmbyllim gjitha me të bukre se e mritëm orari për të përfunduar, këshu që e shikon si ikë 25 minuta, asë nuk e ndjeve fare. Nuk e ndjeve. Mikën dhe emocionet, është që du të flasë më mundu. Përdi shumë falenderoj gjithë, falenderoj gjithë, një ishte shokët, edhe juve. Falenderoj gjithë.